kuptimin e idesë për ta kundërshtuar qeverinë, unë mendoj që opozita është e bashkuar, por në kuptimin e mjeteve për ta ushtruar këtë kundërshtim ndaj qeverisë, mendoj që opozita nuk është e bashkuar dhe këtu ka një arsye shumë të thjeshtë. Lëvizja vendosje shumë pak bën zgjedhjet e mjeteve kur vjen puna te kundërshtimi i qeverisë, pra është e gatshme të shfrytëzoj çdo mjet për ta kundërshtuar qeverinë. Një pozicion të tillë përballë mjeteve kundërshtuese nuk e kanë dy partitë tjera, AKP dhe Nisma.